Gjojnë për shembull këtë pyetje, më. Thot, selam aleikum, aleikum selam. A lejo thot të gjuhesh te juars pa u martuar, por e ke bërë nikah? Pse më vlla, duhet të jetë ky mentalitet? Do më thon, origjina, o vlla, ti duhet të mësosh diçka. Ti duhet të mësosh diçka. Origjina në jetesë, origjina në bashkëshortësi, është kush e shkumja mirë. Me kalu një jetë mirë, Allahu Xhelal Xhelalu në kamësu në Kur'an, thot, wa ashirun në bil maruf, kaloni me bashkëshortët tuaja një jetë mirë, kjo është porosia e Zotit. Ka qenë njëri prej selefëve të martu gocën e vetë. Dhe e kanë pyetur ato, a ke ndonjë kusht për t'i vënë pa anës tjetër? Ka thonë, kam vetëm një kusht. Thonja e Zotit, wa ashirun në bil maruf, kaloni me gratë tuaja një jetë mirë. Nuk është problemi se e goditet fejuarën para martesës apo mas martesës, para nikahut apo mas nikahut. Problemi është pse ne duhet kemi këtë lloj, pse ne duhet kemi këtë lloj mentaliteti, ndërkohë që feja islame është feja e dashurisë, e respektit, e mirëkuptimit, e tolerancës, e mbylljes syut, e uljes kokës, s'ka gjë. Sepse nuk mund, o vëlla, ti duhet jesh për një gjë sigurt, nuk mund të kesh sukses dhe lumturinë familje vetëm nëse ti anashkalon shumë gjona. Nëse ti do t'i morë gjonat pik për pik, vi për vi, do shkatrojsh vetën tate dhe do shkatrojsh jetën e bashkëshortes tënde. Që që origjina është falsh, falsh, tolerosh. Ndërsa, ka raste që nuk bën dobi këshilla, ka raste që nuk bën dobi udhëzimi, orientimi, nuk bën dobi shenja, nuk bën dobi kur i kthen shpinën në shtrat etj etj, dhe ti shef që rrezikohet feja jote ose rrezikohet jeta, mfal, feja e fëmijëve të tu ose feja e bashkëshortes tënde etj etj, dhe ndonjëherë duhet bën ndonjë zgjidhje e tillë, bëhet zgjidhje e tillë, por se me kriter, me karar. Mua në kun gratë tek pejgamberi sa sem si rrifshin burrat. Sa pejgamberi sa sem, unë ju ndaloj juve që t'i rrinë një gratë. Kaloj e vit, erdhën burrat u anku tek pejgamberi sa sem. Tha në pejgamberi Zotit, nuk, po na hypin gratë, po na mysin mi, që me kuptimi që haram, ku po tha haram do të thosë ka xhenem, kështu kanë qenë ai popull. Sa pejgamberi sa sem, sa mirë tha, por sa ato që e bëjnë këtë punë, nuk janë më të mirët në mesin tuaj. Ata që e bëjnë këtë punë, nuk janë më të mirët në mesin tuaj. Më çon të dikush një email dhe thoshte se burri i kishte thonë që dietarët e islamit kanë thonë 2 herë në muaj. A e burra që je, 2 herë në muaj. Thash vallahi kjo është shpifje. Sepse hadithi i saktë ai është çfarë thotë dora e profetit sallallahu alejhi wasallam. Nuk ka godit fëmi as gru një jetë në vetë. Pra një jetë, 63 vjetë, pejgamberi Zotit s.a.s. nuk ka rraf fëmi as nuk ka rraf gru. Nuk është çështja që ka rraf fëmi. Problemi është se goditja mund tjetë zgjidhje në rastet caktuar, po nuk është ajo origjina. Për këtë arsye Zotit e ka lejuar kur? E ka lejuar mas 1, 2, 3 e fundit fare. Dhe pejgamberi s.a.s. mi ka vënë kufizimet, ka thonë nuk duhet tjetë goditje e rënd. Çdo thotë rënd, që nuk duhet lej shenjë. Nuk lejohet në fytyrë, nuk lejohet në barkë. Po subhanallahu ku me gjujt, pa nuk është problemi ke e gjujt mja. Sepse pastaj mësohet. Edhe do për herë, po kështu do të kaloj jeta. Thot pejgamberi s.a.s. për ato njerëz që e kanë bënë natyrë të tyne, të rrafmen, thot, shif si ka thonë, hadithi pejgamberi s.a.s. Thot mos bëhet në njëri për si gomari. Rref ditën shka fle me ton natën. Ç'e jeta është kjo? A është jetë kjo? Pse gjithë jeta ajo është? Me flet ndarkët. Me bëhet punë, nuk është kjo jeta. Jeta është që ti jemi ndim për njëri tjetrin. Me adhuru Zotin Xhelal Xhelalu, të jemi ndim për njëri tjetrin, për të kaluar një jetë mirë, për të edukuar fëmijët, për të kryer hallet dhe nevojat e tjera, shërbimet e jetës për njëri tjetrin, për të çuar në vend misionin për cilin Zoti na ka sjellë në këtë tokë, që është "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun". Nuk i kam krijuar xhin dhe njerëzit vetëm se më adhurojnë vetëm Pasha. Ndërsa, nëse do të futemi në analizën e pyetjes, sigurisht para se me bëni ka unë nuk lejohet, pse? Sepse s'lejohet ty me prek një femër që është e huaj për ty. Nuk lejohet me prek një femër që është e huaj për ty. E fejuar është e fejuar. Në nikah, femra konsiderohet bashkëshortë dhe gruaja jote, dhe në nikah ti konsiderohet bashkëshortë dhe burri asaj. Kështu që ne themi në fejes,
Ose para se mu bo një kahu, nuk lejohet as me e taku. Dhe më thonë me dorë kam për qëllim. Apo me u vequ me të, mos me të pa njëri me u vill me të me i dhomë. Pa bërështin se nuk bon gjo, nuk lejohet. Sa është femër e huaj për ty. Dhe sa të bëhet akti, i një kahu. Dhe Allahu e din më smiri. Si veprohet nëse gruaja të kthen fjalën të përbuz, mund të arrijë edhe të të ofendojë. Në rastin kur je vetëm me të ose në rastin kur janë prezente dhe të tjerë të njohur apo të panjohur. Ky është ekstremi i pyetjes. Shumë mirë, Allah shpëlbof Ibrahim. Ky është ekstremi i pyetjes së parë. Themi sigurisht marrëdhëniet bashkëshortore janë të ndërtuara mbi norma dhe parime. Dhe këto norma dhe parime nuk lejohet në asnjë mënyrë që të shkelen. Këto norma dhe parime i ka përmend Zotin Kur'an dhe i ka sjeruar kush profeti i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe prej këtyre parimeve shumë të rëndësishme që Zoti i ka sjellë në librin e tij që rregullohet jeta në familje është kush? Udhëheqja, menaxhimi, administrimi në shtëpi i takon kujt? Burrave. Dhe se grat duhet i binden burrave të tyre. Thot pejgamberi sasem, e ju më mraëtin, sallat khamsaha, wa samet shahraha, wa ataat ba'laha, kile laha dhulli min eji e buabil gjennet e shirt. Ajo gru që i falë 5 vaktet, a gjëra në Ramazanin, dhe i bindet burit vet, do t'i thuhet asaj dit në gjykimit, futu nga cila dere gjennetit dush. Hadithi sakt. Thot pejgamberi sasem, nëse burit do t'a urdhon të atë me shku nga një mal në një mal, hiç, nga i mal, i zbiti këti malet, shko ke mali tjetër, shko ke mali tjetër. Thot, duhet i bindën. Dhe nuk e ka kryer hakun dhe të drejtën e burit vet, dhe e sa ti bindët. Ose thot në hadithin tjetër, si kur nga maja e kokës drejke fundi i komës burit, tjetë qelb. Dhe ajo nga mëgjesin darke e lëpin, qelbin e saj, nuk e këti, thot, nuk e ka quar në vend hakun dhe të drejtën e burit vet. Thotë e jam e sasim, innama hua gjennetuki wa naruki, dhije thot, oj grua, oj besimtare, se burit është gjenneti jot dhe gjenemi jot. Por se nuk do të thotë kjo që të abuzohet, as nuk do të thotë kjo që të teprohet, as nuk do të thotë kjo që të kalohet në ekstrem. Nëse ndodhë një ngjarje e tillë, si që ka thonë për më pyetje, ma e për që thotë? Thotë, nëse grua thotë, ta këthen fjallën, të përbuzë. Ta këthen fjallën, për menimin dhem, kjo është qështë që ka vend për tolerancë. Ka shkuj dita o miri, me argumente vla, do të flasim argumente, shkon një dita o miri radiallahu ta'ala në hunë shpi, i fletë gruzë dhe shka dhe a këthe o fjallën ajo. O miri, kush ishte o miri, vla? A i burë që thotë, pasi, kur i gjutë dikuj dhe nuk i dhem, nuk i e burë. A i që kur i friste dikuj të dhajte këtu, a i vite të u drillë. Ose i nodhë dhe dhe tjetër, gjatë asaj kohë. Kishte i shkop, që kur bite ma të shkop bë fjallë, u këthejshë në esën, radiallahu ta'ala. I fletë gruës kjo i ditë dhe gruja e këthen, a u, thotë o mirë. Pa nuk e përdori atë shkopin, as nuk e përdori kam zhikun. A u, thotë, qka bova ki, në shpit o mirë. Thotë, shif menqurin dhe urcin dhe dijen. Thotë, pse thotë, ti e moj mirë se pejgamberi, sallallahu alaihi wasallam? Ska, me argumente. Merë me një familje që fletë kështu, burri fletë kështu dhe gruja fletë kështu. Ka më mirë se kjo është gjeneti i kësaj bote. Pse i thot ajo, ti je më i mirë se pejgamberi sa ose? Gjoj tani qëndrimin e mirë. Pse thot, çka ka ndodhur në shtëpinë e pejgamberit sa ose? Thot, më ka thon Hafsa, kush ishte Hafsa? Goca e Omerit. Më ka thon Hafsa thot që në herë ja kthen llafën pejgamberit sa ose, madje thot mund kaloj dita nga mjetet deri ndarë që si flasin fare. Jo, thot Omerit, do shkoj ta pyes vet. Radiyallahu ta'ala. Oj Hafsa thot, goca vet. Thot, a është e vërtet, thot që ju me njëherë ja këthejmë i lafën për jamërës osërëm? Po, thot, ja këthejmë, ma dje thot ka rasë që si flasim gjithë ditën. Thot, o me, vallaj, thot, ju jeni shumë të forta. Si ju, thot, nuk e fiksoni Zotit që në ato qaste, të zbresi në ndëshkim për Zotit mbi ju? Se keni hidru për jamërës osërëm? Keni, ha? Po pse nuk zbet ndëshkimi i Zotit? Sepse është mëse normale që familja të ketë probleme të tilla. Të ketë keq kuptime, të ketë kthim fjalë, të ketë edhe mos ngjim në raste të tjera të tjera. A është transmitu në njëherë një jetë në profetit sasem, që për të tila gjona, që pasë ndodhë ndoshta shpesh në familjen e pejgamberit sasem, pejgamberi i Zotit këtë majnë e qëndrim.